Kryeministri Albin Kurti akuzoi Serbin se ka provokuar sërish Kosovën duke lëvizur trupat e ushtrisë së saj 50 metra afër vijës kufitare. Kurti ka publikuar edhe pamje ku shihen ushtar serb që janë afruar në territorin e komunës së Kamenicës. Serbia ka provokuar sërish duke lëvizur trupat e saj rreth 50 metra afër vijës kufitare me Kosovën në territorin e komunës Kamenicës. Institucionet për kace të sigurisë Republikës Kosovës kanë detektuar menjëherë këto lëvizje provokuese nga ushtria e Serbisë, të cilat kanë për synim nxitjen e tensioneve. Kur e kanë parë që i kemi vërejtur dhe xhiruar, kanë ikur me shpejtësi e janë larguar në brendi të territorit të tyre. Në reagimin e tij, Kurti ka shtuar se qeveria ka investuar në ngritjen e kapaciteteve për të parandaluar çdo kërcënim, pasi sipas tij Serbia vazhdon të nxjerrë veprime që kanë për qëllim destabilitetin e rajonit. Ndërkohë, në një reagim të saj, Ministria Serbe e Mbrojtjes nuk e mohoi prezencën e ushtarëve të saj në afërsitë kufirit të Kosovës, por tha se autoritetet e sigurisë kanë ndërprer atje kontrabandën me drur të prerë ilegalisht. Ky tension i ri mes dy vendeve vjen 5 ditë pasi Kosova hoqi masën shtrënguese për importin e mallrave serbe, që u përshëndet edhe nga ndërkombëtarët.